Falënderimi i përket vetëm Allahut të madhëruar, paqja Allahut dhe bekimet e tij qofshin mbi profetin ton Muhammedin alayhis salam. Llojet e kërkimit të bereqetit në bazë të gjykimit mbi të. Kërkim bereqetit të lejuar dhe të ndaluar nga shariati. Kërkimi i bereqetit është i lejuar me urdhër dhe këshill nga shariati, ose me prov nga gjërat që preken nga shisat. Dhe nëse nuk ka argument për atë as nga shariati dhe as nga shisat, ndryshon gjykimi nga kërkim bereqeti i lejuar, ai është i ndaluar. Kërkimi i bereqetit prej diçkaje që s'ka argument, është prej idhujtarisë së vogël dhe mundet të arrijë deri në idhujtari të madhe, në mosbesim. Besojmë se leximi i Kuranit ka bereqet. Prej tij mund të kërkohet bereqet, sepse për këtë ka argument nga shariati. Një person thotë: "Unë lexoj Kuran dhe kërkoj bereqet me leximin e Kuranit." I themi: "Po, e saktë, sepse leximi i Kuranit është bereqet. Meditimi i tij është bereqet. Puna me të është bereqet, dhe mekimi me Kuranin është bereqet." Kjo është kërkim i bereqetit me diçka të lejuar, sepse shariati ka urdhëruar për të, për leximin e Kuranit dhe punën me të. Shekhul Islam Ibn Temije thot, në librat e katër imamlarve, në dijen e tyre, Allahu ka vendosur bereqet, mirësi dhe dobi. Pra, kërkojmë bereqet, mirësin, dobin, nga diçka që e prekim me shisa tona, e provojmë. Pra, nëse nuk ka argument nga shariati dhe nuk është provuar nga shisat, zhndërohet në kërkim bereqetit të ndaluar, si për shembull bereqeti i pretenduar nga trupi ose robja e klerikut ose hoxhës, duke fshirë duart me trupin e hoxhës. Ky është kërkim i bereqetit të ndaluar. Bereqeti nuk vjen vetvetiu, i pavarur nga dëshira e Allahut, por ai zbret dhe gjendet me lejen dhe dëshirën e Allahut. Nuk thuhet na vizitoj bereqeti. Jo, o njeri, nuk lejohet kjo shprehje. Bereqeti është nga Allahu, kërkohet prej tij. A është transmetuar që dikush fërkonte trupin e profetit lavdërimet dhe paqja Allahut qofshin mbi të, ose të ketë thënë na vizitoj, na erdhi bereqeti? Jo. Të fërkosh qabën dhe gurin e zi është ndaluar, sepse ai është gur që nuk bën dëm dhe as dobi. Bereqetit të pasimi i rrugës së profetit është i pranueshëm dhe duhet pasuar. Të marrësh robën dhe ta fshish të qabja ose të guri i zi, dhe me atë robe të fshish veten dhe fëmijët është ndaluar, nuk lejohet. Të kërkosh bereqet me dheun e varreve, ose me dheun dhe gurët e malit të Uhudit, është ndaluar, ato nuk të bëjnë dobi për asgjë. Dhe nëse do të kishte dobi, do ta kishte praktikuar profeti lavdërimet dhe paqja Allahu qofshin mbi të, dhe shokët e tij, Allahu qoftë i kënaqur me ata. Profeti lavdërimet dhe paqja Allahu qofshin mbi të, u plagos afër malit të Uhudit dhe u vran disa nga shokët e tij. Allahu qoftë i kënaqur me ata. Pra, ai që bën dobi është vetëm Allahu i madhëruar. Kërkimi i lejuar i bereqetit është ose me urdhër nga shariati, si leximi i Kuranit, ose me dëshmi për shisave, si dija e katër dietarëve ose xhamit, janë vende të cilat gjendet bereqeti në to. Po a mund të themi se një xhami është e bereqetshme dhe a na lejohet të fërkojmë xhamin? Jo, por ajo është e bereqetshme sepse aty përkujtohet Allahu dhe mësohet feja. Mund të themi libri të uhidit është libër nga i cili patën shumë dobi njerëzit. Sheikh Bin Bazi, Allahu më shiroft, urdhëroi që të shembej shtëpia e Sheikh Muhammed Ibn Abdul Wahhabit. Allahu më shiroft. Po pse? Sepse njerëzit nga pasuesit e sunetit udhëtonin drejt Derijes, qytetit ku në të gjendet shtëpia e dietarit Muhammed Ibn Abdul Wahhabit, Allahu më shiroft.
Shkonin atje që të shikonin vendin ku Sheikh Muhammed ibn Abdulahabi mësonte dhe lutej. Nga frika se mos njerëzit kërkonin bereqet nga kjo shtëpi, Sheikh bin Bazi urdhëroi që shtëpia e Sheikh Muhammed ibn Abdulahabi të shembej. E lusë Allahun e madhëruar të na mësoj fenë ti ashtu që shai do prej nesh dhe shikënaqur. Elhamdulillah, والصلاة والسلام على رسول الله.